me Duart Rokitje në nëpërcjellje të grupit muzikor Dea, ftojmë në studio Avni Selimi. Mirë se erdhe babush. Bona hor, hala pa me hy. Urdhno. Kumul. Ku të kish dëshirë, po a di çfarë? Pasi që jeni dy meshkuj, unë kisha dashur. Po hy mes ti. Po hy mes unë. Atëherë, heri radhës. A t'ju them drejtën, Facebook s'po muj me hypi ati. Sa e qeli Facebookin, a i ndel. Kështu që kush mund tjetë, tjetër, pos, Blero si cili i bombardon rjetet sociale. Duart Rokitje, Blero! Mirë se erdhe, Blero. Si kom gjemër, a je mirë? Vera na ke gërdit Facebookin vllabre. Ulna mes unë. Kur si jam ul mes, inshallah kemi fat. Oho, po mirë koka këtu mul. Mo për javës tjetër këtë mysafir të pi marr anësh. Po mos mirë tash. Mirë se era po ashtu ulish mes. Herë parë. Tash bëj një ndryshim për ju që jeni këtu sot. Edhe të futni mes kështu. Si jeni? Si kaloni? Kafet i keni gati? Çfarë do kafe? Ç'kjo, ç'to agapi dikush? Po. Ajo është kafja ime, për shkak se unë gjithmonë e kom vendin aty. Ajo është e jote, po e ndrojmë. Pos kafeve unë për Blerën kom edhe diçka tjetër. Alo pa e pi, janë isa mu dridhët. A di pse dridhët të jam unë këtu? Jo, jo, jo. Vetëm pak, Blera pos kafes, ke edhe diçka se... Po, se i du shumë. Po, edhe ja hanë qikës tare, smoka, ti kom marë smoka, të pry me smoka, Blero. Në ke mora? Si? Po mu i ke mora? Vetëm për ty special, po po të shofë në për... Portale, Blero. Unë e të ndjeki. Edhe nuk është... Am ndjek? Mirë se erdhët. Burra. A jeni mirë, që gjeni? Ja, për ma burra se unë e Blero, s'ki për e gjemesh. Ja, hiq, valla, hiq. Burrat ku veshin kësi pantolone, që ku jeni një zjo? 2005 meta. 2005 meta. Pak më vonë dhe të kemë edhe një ekspert të modës, dhe të na fletë për modën, po ne të alam modën, t'i kthehemi bisedës tonë, përshka këse kemi shumë fani këtë pjesë parë, unë kënaqem këtu shumë, përshka këse këmë ju maltretu pak. Ja, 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 se veç të maltretu jenë, da. Jeni të maltretu në prej rrugës. Prej rrugës, po. Ti edhe ishte së kënë problemë. E di, e di, pra ndaj të konflikë, zemreve. Ne me Blero kemi mitësi gati 15 vite, kështu që fillimet i kemi patë bashkë, kemi vazhdu bashkë. Blero, vazhdojmë me bisedën tonë. Po më vjen pak. Më ke çuar pyetjet në email, më lezon atë. S'po ti shoj pyetjet në email, ty më ti çu pyetjet email. Je gjithmonë në qendër vëmendjes, çdo fjalë jote ja bëhet lajm. E bën këtë me paramendim apo apo? Okej, çe pyetëm. Realisht kur bëj postime unë ose thjesht kur them diçka, kujdo që i them, unë jam njëri të jedim begum një mu. Tash, unë e foli qysh një në moment. Tash, nuk të intereson për padhja? Kushtë do që të është për rreth, ose kushtë do që është në rreth, atëherë unë tjeshtë unë e bëj pej gjenës jëmë, edhe e bëj tjeshtë qysh një në. Kështë unë menaj që njështë më konë sa më original. Tash, po thomë në që njështë tjerë për shamë nuk janë në original, po foli për vetën teme, këtë rast. Kër postoj diçka, postoj që Nina qashtu, edhe menoj edhe besoj që rritet sociale janë ti është të japin... Të parin të kam ty aty, që po poston ty edhe me njerë me bolajnë. Të japin ato shprehu që do mu shprej. Pa. Nuk është ajo shprehu që ka dojnë tjertë me ni. Pa. Êshtë tjeshtë e jo, tja unë është meja që ka du mu shprej. Që ka shumë abeti. Nuk i bëjnë paramenim se s'kom nevoj. Sipse unë e menoj, unë i paramenoj në është projekte mija. Pa. Me punun, sa i përket tjeshtë profesionet tim. Ama në rrjetet sociale, qëa që i bëj ashtë që njëna, e qështë do që marrin gazetartë, ose njerës tjerë, atërë marrin mjërën e vete. Une jëm qaj që jëm, edhe së muna me dalë për vetë vetës. Êshtë fakt, po të regon pëse a hangre smoka tarës. A e di se mu ka dhim kërë kom pa, ja ka marrë smoka qikës edhe pihan. Pëse a hangre? Qëka bje që përpore pihan? Apo do kronën si javë, nja? Sa vnia gjithka, na? Jo, mërënë mi jam. Sa e të dire telefon? Që jëmë të hongër darëk, që jëmë të hongër drekë, që jëmë të hongër darëk, jëmë të qysh, në stop të hongër, Allah. I ka borre e për me hongër. Drekë, sa po smoka, Allah. Më mirë me hongër drekë, po të sa me hongër smoka. Do kanë, do s'kanë avni.
Ky dietë është kishe dhe me kësmo kapane dhe për janë qikës. Jo, mu duke shumë që sharak e kuj lajmë se kur e parë se edhe këto zote kam bëj lajmë, blero hanë smokat e tarës. Për dhe të me mjetë gjallë të gazetarën, me bodi shumë. Pa tjetër, dhe të mbjetë në pjesë statuse dhe nga foto tona në përri. Shqyqyr që është blero. Shqyqyr që është blero. Blero, frizura jote vjënd, shumë komentu. Ma mjë se jemi. Dhe vjetët e frizura jote. Po pas në gjyren tonë, nuk e ta? Po, po atër unë si kisha të bardha. Disa media u përpollin se i inspiru. Prit bre të prash drejt vitje në drejt. Disa media u komentu se i inspiru nga Azizi Bulgaris. Po, një bashkëpunëtor imi 21 i tha Blero i inspiru nga Lori. Okej. Nga kush i inspiru, të e vërtetën. Se e kisha dhe Lori në emision, thash Blero dhe vjena dhe dhe të regon vetë. A e din pik që u konë këtë rasi se të kaci... Ti din kaci, no, shë kaci. Dhe tha, Blero, pëse si bën flok më ndryshë, da. Ka së qysh, tha bënit bardha. Ani Blero që së ta prish. Po me thash bënit bardha, së qysh ka shumë bardha, këtë atë bardha. Sigur tuat, i ki bojna, hajt i bënëm. Mur pa ko, normalisht. A të përvlu krye? Edhe krye të më dhemke shumë, edhe më djekke shumë ashtu. Edhe i bënëm, edhe kur i bënëm, në ndërko që tu i bo flok të bardha, një foto e postova, në masa nej, nuk e këmë menu që, bo, që ka është big deal, edhin, se ani madhe, se këmë menu, edhe thjeshtë këmë postu, edhe tani masa nej morem, se zakonisht i marim, postimet e mija. Edhe direkt, Blero, u inspirua nga Azizi, Blero u inspirua nga Filani, po më thujnë, Dizident, a u knaqe ti ama shumë të arak? Pa da është piti shumë e mjë, bëjkë. Ndore në zamër ku menu që Dizident është vesh për fmi. Blero e ma fmi. One e jam knaqe me të arën shumë, sepse këna po aty... Ma Disneyland, ku shukone din që është një vend fenomenal. Pasha, zotin jem sigur kjo ma shumë ka hyja, aty i ka bo gjitha letë sata. O, i da knaqe shumë. Edhe mas më nësi jo që i kena taku Mickey Mouse live. Në vërtetin. Në vërtetin. Jo... A parë në ndërbërëta? Pozër. Rrugës të arë ishë nga do Lodra, që dje. Aman, nale kjerën veç të hi pak... Të Lodra. Ta shio dhe se në me vonesë me Bigi. Ta ba. Në mësu. Mas emisionit marrë unë para banesës ti me kom një parë, ka ti lulash. Unë e krashta, si që është... Kinaqësh, tanin. Atëherë, ne po shkojmë bisedën me Avnium. Avni. Edhe pse të gjithë të njohim... Avni Gjenevën, a? Avni Gjenevën. Edhe pse më je i njohur për publikun, po për publikun e Maqedonisë, ka mundësi një jetë për shkrimin tëndë, punën tënde, veprën tënde, ku jeton, me qa merësh, qa bë? Bege, falim dhe shumë për ftesën, me përgëzoj pikë spori për këtë emision shumë të mirë, si shtë ti me bon, mas mirë ti. Falim dhe shokën të më blerën që gjithë emision më ka shëshëru, nuk më lënë vetë me shku se... Jeni votan dhe? Po, unë jam Avni Selimi. Shumë shkojnë e dhëmë pa manager. Jetoj në Zvicër, në Gjenevë. Kam 15 vite që mira me menagjimin e artistave për në diasporë. Ju organizojmë rëmjet ndryshme, është e vërtet se ti parëzit e bënë një ankesë që me Bigin nuk... Ne kemi dëshmëri hakikata. Veç jemi shuk, mishtë mirë. Kuro? Njëherë, një koncert e gjysëm ka që. Një e gjysë, ha? Një e gjysë. E sot piroka kjetë, du me dhone këllam rëmjet në gjysë, të verë. Sa ka? Po si do qoftë, së shpeti, se... Dhe të bëjmë një turne, ha? Një turne, edhe na kompania ju, tash e kemi... Vecë e kemi kompani. Bon, veshë e një kompani për organizimin e dasmër. Pa, për në Kosovë në Shqoni. Në atë kontra. Atë veshë jenë atë listën e emrave ku janë shumë përfshim artista. Qa po banë me dorëti? A banë, dhe më thonë, e kam futë edhe Blero. Pa. Në vetin janë një ditë ta që ka banë Blero në dasmë, më thashtë qëtë ploqa. Blero, edhe ti në përdasma? Më ka ndodhë bëjk një, e këmë pas një 3-4 dasma gjatë verës, në konë thjeshtë prodhëtime shumë ashtu luksoze, në kuptimin që ka ndeshtë një artist, normalisht më ka ndeshtë mundë të ndasëm. Ideja që në kur shkoj në dasma, shkoj kur të prej torta, që e kanë ora 12, kur e kanë tjetin më mirë, mas torta dalone. Do më thonë, A dhe pëj tortës Blero apo qyqë? Nëse paguin mirë dhe pëj tortës dalë. Kur del Blero e pëj torte. Tëm, tëm, tërëm, tërëm, tërëm. Tani vazhdoj, normalisht të këmë programin tem, gjusore. Këndon kanë kukullore apo këndon? Beton big
sincerisht po tham që jam befasu qaqshëm. Edhe qaqshëm ka nevoj, po tham, ata njerës që kanë luksin kuptimin e muzikës, sepse është një, ato e naja private shumë, po mas 4-5 ore muzikë populore, ka nevoj për muzikë arktuse. Po, normalisht. Si do mos të tjetë dikush live, kuptimin vetë këngëtarja, aty ose këngëtarja, edhe është, jam befasu shumë, këna kalu shumë mirë, edhe normalisht që Avnija mi ka bënë 35-6 data vitin tjetër. O, Avnija. Kështu që... Krejt i shkrujtona. Jena me dasma. Apo, zoti manager? Ashtë të vërdit, është mirë, është mirë, po shkom Jo, vetëm më intereson... Ako më interesant edhe diçka, kërëm dikush më ka pyten, kërë e ka por organizimi i dasma, fa... A ma Gjoni tha dhe një nuse, tha mu, edin, Gjoni. E, se ti dhe në menajim të më thonë këtë nuse, edhe i martoj. Jo, e kërkoj, për i thashja, nuk mund e këtë zgjidhin me bo, dhe shala Zotit asil, fatin matë mirë që e ka menu Zotit. Dhe me thonë, ashtë përkrymi jeni gjitha i keni, në paket, dhe me thonë, veshe dhe nusen me vaqen kompletohat. Po, veshe dhe qëta e lëpshin. Me qenë që e gjeni atë, mas pari gjema një mu burin, mas ne aty me tjerë. Valoj për ty e problemë. Ma dush me tjerë në kompani. Në kompani me tjerë. Okej, po tjerë, Avni, publikisht, jam në kërkim të fatit tim. Avni, të lutem më gjej një burë, më kurërzo mua. Avni? Blero, se ishim këtë dasmet, më thuj, këndon programin tënë, këngë të tua, apo këndon populore? I kom 2-3 këngë populore që i kënojë, normalisht. Në varet këtë prej ambientit, ose tjeshtë ku jam të kënu. Po, përgjësi, e kom programin tim. Dhe besëm bëjkë që i ka ndodhë, që i ka ndodhë rasishtë. Po, ke qenë mjësafir edhe... Jo, unë s'ku menu përshallë me shku në dashmet, ashtë me vazhdu dashmet. Dashmet janë sene shumë personale, unë e menaj që njerësht iftojnë këngëtartë, muzikantat që i dojnë, edhe lërësojnë. Pa diskutim përshallë që është një respekt shumë i madhë për njerës që i tëftojnë aty, edhe është mi kry që është duhet punën tonë, sepse është... Nuk është dashme edhe koncertit e lojnë shumë. Ndasëm është shumë personale edhe gjithçka që dëbën e duhesh mi bo ta mund që shduhet sepse është përgjithsi ekstremisht e madhe. Edhe në koncert, normalisht... Njerë mërtot. Normalisht, në shqiptar jena, edhe në koncert, se cili njëri që i vjen në koncertin tim, unë e respektoj mas shumë të mbot. Po dashëm është personale. Për që përshta unë shkaj për i kramin tim. Kosë fundit jem më e kyqyrë në përdasme edhe më përqenë më shumë më mbjetë një dasmës. Dhe më drejten e gjithë e dim këtë punë shumë mirë, mbramjet jenë shumë të lodhshme, jenë stresume, edhe ndoshte njita pagesështe, kurse dasma këndon për një gzim familjar, këshu që është gjithë shka e ndame, është bëtë punë për dasën, njëri i ka bëparet e muzikës, ka bëparet e salonit, i ka da, i ka bë gjitha. Kështu që është ashko me shku Avnija, ka me më thirë me kënu në Zvicër në e ka. A mi e paret, a cmi e paret. Avnija të jebë gjithë paret. Shaka, shaka, më si mërë një këtë personale. Ma ti përposhtë të rrë. Ako ma mi e se me gëzu një njëri, me shku mi kënu në gëzim. Gëzim familjar s'ka. Apo apërëm që Se shumicën e rastë të më në treguva kësa njëre... Po ja, hatë më ka blerës. Bige, une jam kyqën, do me thonë, prej sezonës tashme 2016. Që një mujdit, mu i me thonën, është interes shumë i madhë, nuk i kumë besu. është e vërtit se me herët më kanë kontaktu njerëzit, më kanë kërku në numra kontaktus të këngëtarëve. Si e marrë, Matt? Edhe nuk jam marrë për të me ta, se zdi, dyqysh kam thonë, kur vim pushim, se une zakonisht vim pushim Po, në basë kërkesa që këmë posë shumëta, edhe në basë të kolegëve, të me thonë juve, plët persona më ka thonë pëse nuk mirë është ti, edhe më organizimin e dasmat, duke posë se e kam një eksperiencë, një përvojt madhe, që 15 vite nuk jam pak. Edhe njerëzit e kanë besimit e konë, edhe kështu që ishë ndjenje mirë, kur dikush të besën organizimin, me të vërtit, jam një shumë mirë, kur dikush më ka thonë Avni, A ki mundësi më më organizu dasmen, se i ka një njerëzit, i ka po të fu njerëzit për mu edhe kështu që ma ka besu punën, edhe është nuk përcik i numën e dasme, se s'ko du, po mirë është. Avni, mu... Këtë Maqedonia që i bën dasma të. Jo, vetë Maqedonia të, në Shqiptaria, për shkak që ne kemi edhe në Kosovë, u mytë të bënë marketing. Po normala për qëta këna ardhë. Jo, vetëm Maqedonia, për gjithë Kosova, Shqipria, Diaspora, për në ndjekin neve. Kush është? Kukubregi.
Bema be një papuqe ta rethi këtë blerën. Ja, një shtikëll. Një shtikëll. Shtikëlla t'jabë mamon, nejse. Takë po menon. Na falni, po takë. Na shtikëlla i thujnë, në berem se ti e Mitrovicës. Ani urës jemi. Avni, ka zhvite menajim. Më thuj, kush është i preferuar i jytë? Edhe kush është a jo i preferuar i jytë pe estradës? Ja, kjo shpikje shumë... Hajtë më fushtin, shtash më zëbëpore, që shtë në shkutjanis dhe me nuk katë, asi ju nuk i daloj, nuk kjo është punë. A dhe se vishë me folë... Hajtë bon be, që asë një... Be... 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 Bon be, që asë një dhe me... Si ke prish punë, falë mërë qelo? Jo, mërë nuk prish i punë me kërkan. Pa. E dinë atipi, ge... E dinë. Kam bashkëpunim shumë ngush me këtë njerëzit. Edhe që kjo është ajo që më ka mbajtë mu deri sot. Edhe më motivon me punu, alo me ta, uta. Edhe ti mos u kesh, se ti me ty mas shumë ti jeki. Mas shumë ti me ty jeki, dija, publikisht me thamë. Qa hek pe i blerës në tëj? Kjo? Pa. A ka shumë kërkesa? Kjo shumë prej aeroportit, Prishtines, pa. Më qënë SMS-a. Avni, kush delë më mprit? Një. Kush je part? Dë. Dë. Oke, okay, je, jasë qaraj. Qfar hoteli jam? Shkon në Cyre. E marrë në ata pronar, dalë e qesin në hotel, qa është kjo hotel palidhje? Pe shfilon, do me thona i stresi. Po, fillon. Jo s'mi dha pagesin, alo, anë i knina, po, si do qoftë, përfundimi vjen shumë mirë dhe dalë shumë i knashëm. Kjo më banë stres mund, ju banë, do me thonë presion atë në. Po, mirë kalim. Po, më thuj, atë është bë bajat kjo po? Ka njerë më të thonë drejtë në bëtë bajat, po kjo është një siloj smundje, shpesh të talon, që do të ndërprej këtë mund. Po, me të vërtet nuk mundësh, s'mundësh mira. Është si virus? Mas meritori, virus. Mas meritori të suksesi Avnis është gruja Avnis, Lulja. Aja që ka më mështetë të mundë. Për shëndetje për Lulen. Për shëndetje për gruën Avnis, për shëndetje për gjithë Gjenevën. Një putje për gjithë dhe... për gjithë gurbeqarë që përëndjejë. Për shëndetje dhe djallin tim Leonisin që nesër i ban 11 vite. Atëherë shkëm për djallin të shumë urime për ty. Shumurime për ty, shumurime për Leonisi. Shumurime për ty. A jeni mirë ju? Rahatë sënë. Qao bëni qako drejtë? A jeni lohë? Zuar. Pa një nderi që nga përzio dhe të nëjse emisionin e ratës. Edhe, unë kam fillu për vitin 2000 ime, mu morë me këtë punë. Iniciatori kësaj pune ka qenë një këngëtare që është nga Maqedonia, cilin ka njerë thamë, o, që kam bone që më shtime këtë punë. Ajo është Salim Arifi, i cili i pari më ka propozu me hinë këtë punë. Dhe e përshëndesim shumë së është. Eh, në Salimin, sa kujtë. Pas taj kam fillu me Gjezere Lezin, me Drita Musliun. Në më thënë, kretë me Maqedonisë, ja pas kënisë? Oshë interesant se fillimi ka qenë me këngëtare të Maqedonisë. Pa. Edhe... Shqiptarë të Maqedonisë. Shqiptarë, këngëtarë të Maqedonisë. Të tashtë... Këtë dhe me botë kështë edhe... Kam fillu me... Kam fillu me Bertan Aslanin. Po, Bertani... Që një përshëndet shumë... Ku e Bertani? Bertani është në Istanbul, në Turqi ishte javën e kaluar... Po, para dy jave ishte në emision. Okej. Ka jetë shumë para, është putë në botën e aktrimit, Lume? Edhe të muzikës, komponon këngë për këngëtar shumë njohur, kështu që Bertanin me pa nuk e njep, është bo kalamat djallë. Në të ishe Gjelimira ma interesant se ka kohë që ka qenë. Kam fillu me... Shumë për ndjek emisioni, një kave me mamën e sheti. Kam fillu me Adrian Gajën. Për dy jave, po. Kam fillu me Adrian Gajën, sa dhe adit në halo bashkullin me ta. Ku ju po bashkan gjitha, Floriani më sëndej, tashtë edhe Lindoni, që janë tërmët këtë. Ka tre bileta, është? Tashtë tri bileta, ma shumë gajle. Ma shumë të zime. Shumë e shumë këmëtarë tjerë, ta na karë kë virusi për Svidis. Virusi është në të tokë. E ke virusin për elitës tesa, po virusi i blero? Virusi i blero. Blerën, bërë. Asa e kutra. Virus i keqë, se në shkepesh. Ja, e ka virus, me ka virusin e mirë. Virusin e mirë, e djalitet. Nuk ka virus në mirë. Pa antibiotika, pa ilace. Pa ilace. Besoj se ura atu të bolë mirë. Jo, mirë valena. Mirë, haqënosh jeni. Qa do me bëtë ashti? Qa është përëm, përëm një loj sa për fillim, kjo është interesante, nuk është e lodhshme. Ti edhe labi, me këto loja në nëzit jetën. Shif, labi, normalisht që unë du të atrashëgojat pjesën e labit. Kështu që ju e dini shumë mirë se ne me Labin ka vite që shoqërohemi, tash edhe punën, edhe emisionin e ndajtëm për gjysë.
Să ne ndajtëm zemrën, po hajtë. Unë labin e menaxhej që 12 vite. Dhe flasim pasaj për labin në bajmen. Apo, ani më së më prekë se... Bajmen, po... Mos e... Ratin, mos e prishni. Jo, ma... Qoni... A ka mundësi qoni në kam? E kemi lojën e parë me kufje. Apni. Pa loja, Bika. Po, loja. Kemi tre loje që unë shumë të krashem edhe shumë të qishim me këto dy. Apni, lutem, ecë këtu. Që ty? Mosë. Ndoj këto kufje. Po kam... DJ Avnia. Okej. Ti vjen këtu bërbal. Do me thanë, e ki vesh pak, a ke muziku? Unë broj kam veshur. Avni, ja. Ti. A, e pas në vërë këtë ofshë. Vetëm pak. Ska lidhje, bëjmë. Do me thanë, një lezon. Fjallin e parë, ajde ta qëllon. Jo. S'po janë zënë kryt, a vnisë, kupje. E ti, s'ki fajë. Po, përë, prishë. Përshduhet. A ki muzik? Jo. S'ki muzik? Muzik, regjia të lutëm? Kënge vlerës. Cëla? Ashtë mirë, ke muzik? Ok, vazhdo. Ta shumë i ka duhti me mika, a? Vetëm, ja bon. Aha, ok. A ka muzik? Ka. Qëlloja! Së një më bërtit, mund të afrështit, tullac! Tullac, o p***! Qa jeti? Tullac! Tullac, o p***! E ku e një të diri qa jeti, e një të? Ja, po, nuk më faqë, nuk bëjmë. Auslander. Me zapër? Auslander. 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 Pol ma mirë, Allah, hape gojnë ma mirë. Hape A, U, A. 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 Sot A, po A. Auslander. Auslander. Edhe njerë. Aeroplan. Aeroplan? Okej, vazhdo e tjetërë. Okej. Da shumë i tala të fjallë për zbëllë. Këntar. Ti jo, jo, jo. Jo, jo, jo. E zbëllë. Vazhdo, vazhdo. Okej, u krashtu ku muzika, miko. Pa. Këntar. Këntar. Cëllën këngëtare, du? Da, këngëtare, qatë? Këngëtare. Cëllën. Ok, Milo, këngëtare. Ka parë është. Ka parë. Sa pare? Ka parë, bënë me zë. Ka parë. A e thua ka parë? Po, ka parë. Ka parë, i thua në, s'ka lidhë. Ok. Ka parë. Ka... Par. Bënja dhe njerë ka... Ka... Par. Parët. Po, ama... Edhe një... Ka... Ka par. Ka par, dhuj. Ka par. Po, pare, po. Marak e ki parën, të shumë. Pa. Po e dija, më. O kry. Jo, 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 së kry, vazhda. Uk. Pole. Banja dhe njerë. Po. Po. Le. Pole. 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 Me pë. Jo me pë. Falë se angre rej, për t'kallëzaj. E për du folë, vla. Po, le. Po, le. Se më gjithë. Thuj di qka. Po, le. Së pa t'marë vesh. Piti së mërë vesh ti. Po, jo, normal. Po, le. Bashdo tjetërën.
E ka marrë vesh po ndyshim, me thonë ajo. A më nëjë bëve duras? Jo, jo, vetëm me zakë, shumë me shqiprimin e. Sa të ledzon e ty? Kur të si? Dashnore. Dashnore. Sa shok i kam. Bo, bravo. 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 Shumë fort, vazhdo. Zvitër. Po, zvitër. Bravo, bravo. Laborator. Po, po, ama. Po, laborator. Laborator. Do cum e pa? Laborator. Laborator. Laborator? El laborator. Laborator. Vazhdo. Cenzur. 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 Jo, a, zbana. Bravo, ja ka qëllu cenzur, zbana. Zbana, okej. Okay. Koncert. Koncert. Bravo, ja ka qëllu, ja. Kreta... Pa, mora me rrët, bravo. Kreta të senet që i konvenojnë edhe të veta që jenë ti... Po, koncertet pare. Po, koncertet... Po, ma hangër zemë, vishat kongë të tina me gjeni shukë, po. Që kanë shukë? Shtash, i vënon ti. Adrione ka vla? Adrione ka vla? Po, po, jo, jo. Që në është? Nxjere pi gjepit, jebja, shtash... Ka më të hangër zemë, atash. E vjeti. Shkojmë... Një kosisht kjo loja është për të kuptu se sa e ledzon shokun ti. Ti diri t'i ku e ledzove, se ke për shok. Se kam shok. Ta shofim blero se sa ka t'ka shok. Dhe t'lezësh për fjalli. Ja fillon pej... Nani, këtu, mere, mirë. A shkojmë? Po, që mërë. Prit, vetë më këveç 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 Jemi u knaqa? U knaqa. Lem? A, po t'la. Mustanin? Vazhdo. Hire zbëj. U gry. Që mërë. A pe gojnë? Që mërë. Zdralje, që mërë. Që mërë i zi, su ku që ke zezë që? Qa se je ty? E ma, atë fjallë me që. Që mërë. Kush vjen emision ke unë ke të ranohan? E ketë me cenzure kemi emisionin. A pe gojnë? Që mërë. Që mërë. Që mëz? Që mërë. Me ka zjarë me në vla. Që mërë. Që mërë, oj, qyqe. Që mërë. Vë me kujën! Oj, të rrasi grështë. Që mërë. Në rrafjallet. Në rrafjallet. Te uta, te uta. Te uta. Te uta. Para. Jo, s'ashtë? Jo, s'ashtë ajo. O kry, në rrën vjallet. A, marak. Pare, a? 2000 euro. 2000 euro? Bravo! Haja, këna zonë, vje këna zonë, vje këna zonë. Pasha të zonë. A, qa, përshë që njëti, a përshë që njëti. Jo, jo, ka. Ma. Po, po, po. Po, ja bënë e këshu. Shë, ja. Derin skajt, derin që. Qa, përshë që njëka. Ta. Qërë? Hilegji? Kapar. Kapar. Kapare. Kapare? Kapar. Kapar. Qaj e, qaj kapar? E barë, po. Kapar, e barë. Kapar. Kapare. Kapar. Kapar. Jepo të një, o të një, me. Ha? O të një, shkëm shkëm kontrolove, së të një. Nuk i vëjmë e shavnit. Tara. Tara. Daja? Daja dil. Darda? Daja dil. Bë një te uta e të lojë. Dhe mirë! Te uta. Te uta. Te uta. O, është një fjallë se përdori më vëllë. Se përdori atë fjallë. Tara. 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 E, Tara! Qita se hongre, oj gjë. Rrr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 r
Je po të një valo, o të një.
Smoky ta? Po, smoky. Po të një vrasht. Po. O, këta Mitrovicës. Këtë ka ma shok. Qërë, këta Mitrovicës, ku të shkerin Boris Vinë, mo ato. Po. O, më shurdu të vlogë. Ka që zonë me që ka që. Qizme. Ha? Qizme. Ape gojnë. Qizme. Ismet? Qizme. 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 Qizme! TikToker, bravo! Ismeti. Pyll. Ape t***. Pyll. Ojo. Edhe njerë qif. Pyll. Ja. Pyll. A, vitë. O, që një është dyrën. Pyll. P, y, edhe dyllë e ja. Pyll, lo. Pyll. O, ja, vejse më të tjela. Si e ti për spitali. Pyll. Pyll. Pyll i mëre. Bot. Po. Bot. Kaluaj, në kaluaj. Edhe njëherë. Pyll. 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 Putje. Putje, po, po. Putje, putje. Ti me qëtë putje. Edhe njëherë, po se që... Pyll. Pyll, lo. Bravo! Po gjithë. Ka më posë. Alala. Afrona. Afrona. Ugri, afronen, afronen me parën e qëllove. Gjithë. Ko dhe më bërti shumë? Ko dhe më dhomi shkën guha. Bravo, ke bërti shumë. Bërë, ashtë ashtu kujtu. Mund t'i... Në një e ko pojtë. Avnush. Ha? Ajde... Pyll, pyll, në, të zhënika jo. Pyll, pyll, pylli. Unike, pyll. Besoj se shikusit kalun qastet bukura. Se ki, vëlla, që këtë në vitër. Po, vetëm nuk di që apëndodhë, krejtë misafirë që avin ke une, tra nohen. Sa? Krejtë këtu me cenzurë shkoni, misioni, një kafe me mamën, bip. Sa, qëre? Po, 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 zdo javë bën emision jo në bip, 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 nejse. Nejse, njezina, edhe mundë me gabu. Pa tjetër se mundë gabëm, shtashe edhe ne me qëllim, gabëm pak fjallet t'ju ikin... Avni, avnia nga të smohët, po... Blerot, këthejmë i bisedës. Me shkurta gashin ka nga u bo hit. Si da komentosh këtë gjë? U bo hit? U bo hit, s'ki faj. Edhe para shkurtës ishtë nun, apo? Nuni, po. Po, nun ishtë para, edhe me shkurtën, po... A me ndonë vazhdojsh prap me shkurtën dhe një duet? Ka mundësi shumë të madhe që... Pa diskutimi këna një bashkën shumë të mirë me shkurtën. Pash diçka unë në internet? Në për studiot e tua? Ti përreshë vesh internet, dik. Me di që ti në Instagram shumë rrodhë për stonë, vlo. Pse? Pse s'kam... Pse e ma në Instagram ka zëmë maspari? E ma i kodë veç. Palidhje veç në ka nejherë, s'kam nerva. Edhe kam gazetarë ku dhe ti përshëndese dhe ti faliminderojt cilet punën për emisionin një kafe me mamën Gen Toskan edhe Vleran Trexhepin. Ju faliminderit. Ato më shumë se unë i ndjekin, do me thënë... I kontrollojnë faqet, kështu që mera për mu kur menë së mbjenë. Ti mesh me dashma, po ngëm. Po normalisht. Po, me shkurtin për një me, në kom një bashkëpunim shumë mirë. Ka mundësi në të ardhmen, të kemë edhe një bashkëpunim, për jo tash. Nuk është i sigur. Arsyja pëse kemi pa ato pozitime në Instagram, është shumë e tjerë që e kemi përpëndur i mixin e kongës 5. Po. Ku ta zbëlej tash, fakt është që Shkurta e kënon pjesën ta, më në kënë pjesën e saj. I keni ndru pjesë? Po. Ndru pjesë edhe është remixi, është ritmikër, është pjesë për diskoteka. Një gje e bukur. Ishin disa shkrime që ke vjedhur këngë nga një këngëtar grek dhe ajtë ka pa ditë, sa është e vërte. Masë më qyrë ashtë. Një më stanin, zame, të regullë janë.
në vjedh, nëse thot vjedh këngë. E ke vjedh, e ke huazu. Realisht, se kjo tem shumë e gjanë, po realisht është fakt që deri dikon, domethënë, një përgjigje shumë të madhe të vijave të një këngë, janë marrë prej Paulës që është greke, normalisht, kënga Nun, po orkestrimi po ketë ndryshe. Që duhet të jetë është thjesht një këngë e Paulës, edhe e kum bën versionin tim shqip edhe orkestrimin ndryshe. Po. Kështu që është fakt, padia nuk ka të bëjë me padi hiç. Jemi marrë vesh me ta, edhe nuk është ndonjë problem i madh. Jeni marrë, i keni. Përkundër asaj kemi marrë shumë lavdata për ripërpunimin e këngës. Po, e din kur pa ditin, kur unë mendoj se ke bërë më hiç se ai që e ka bërë këngën. Kështu që edhe kur bëhet më hit se që e ka bëj, është një punë inati aty. Është një irritim i vogël. Po, edhe pse ky këngë në atë aspekt që afirmohet edhe ai. Folëm drejt Beg janë dy tregë të ndryshme, kështu që s'kena të bëna me njëri tjetrin. Çfarë je duke punuar për momentin, a do godasësh me një hit ajo? Me të Avnin. Avni? Dje e kish rejnion, e kish godit, e kish i të tokë mërja. E kish godit, a? Jemi në përfundim e Sipër, i kam beg dy projekte që kanë me dalë tash. Nëntor një, edhe një tjetra në fund jetorit. Kështu që janë dy projekte, kena punu, ju kam një 4-5 muaj minimum që kam punu ato projekte, kështu që besoj që kanë më konë mira dhe shpesoj që kanë këllqy njerësht. Po beg tjetin që është kjo puna e muzikës, puna jonë, realisht që ne mund të menojmë edhe të besojmë që do të ecë ose do të ecë, po në fakt publika jonë ose fansat vendosin edhe mas e nej, lavdatat ose jo lavdatat miren mas lansimit projektit. Kështu që une i kom 12 vite në skenë edhe gjithmonë për asë me qitë diçka e kom atë emocionin e veçantë edhe. Nuk thom kur që kom e dhezë ose s'kom e dhezë, zdi, nuk i di që andohë. Ti e bësh për qefin tonë, ty të pëlqen? Une bëj që është nina edhe mas e nej ata vendosin a ban as ban. Pa. Avni, sa pare fiton, bile edhe në Zvicër jeton, e rogat e nalta i keni, ke tanat. Se s'pi mbjellë flok? E po mi mbjellë flok në garantë tutën, këtë njëzë më pote. Tutën për te? Valo i po. Po më shkër mirë që është të përshë. Apo bëjmë një shka, apo e paguim ti mbjellë flok në dy. Dhurat për neve. Ka dash mi mbjellë këtë pore? Nuk është anija që ka nevoj për pakesën tonë. A te thashtë a i... Së mujnë me paramendu, a mi me flokë. Avnin nërishë, me imaginoj... Sa koje pa flokë, Avni? Sa koje të lancë? Bek, imaginoj Avni me flokë gata. Si bitos sa tishë, bo. Si gena. Si gena! Shkon, Avninja që shtë është? Nise, shtojmë pak kësha kaje këto në emision, mos jetë ajo. Edhe pse ne kemi qefë këshu si është, një putje dheri tek të laci. Ma vonë, jo, ma vonë. Gjep. Jo, s'po mune për gurmuz, që jo problem. A vetë të lasin oti? Oti. Qa këshere? Op, era parfem i vjem, bre. Zvicër, Gjeneva. Avni, pos me menagjim, a mirësh me ditë një pun tjetër? Po, Bige, kam edhe një kompani, një firmë transportit atje në Zvicër, cilën punoj atje mirë me vetë gjatë ditës, gjatë javës, më dhe me thonë. Edhe shuqe, bashkëshurëtja jeme, ka një kompani sigurime, cila mirët me sigurime shëndetësore, jetësore, këto tjerët. Mirësh. Gjatë gjithë këse periude me këngëtar, a ke paramendu në herë të bësh edhe ti këngëtar? Kënonë mirë avnija. Une, ku t'jam me këta këngëtarët, kështu veç për trip, janë si kënoj, atë me ta në veturë, ku t'i bajnë me shkënë për koncerte, me lëmë si në hoqë, a kënë erë më thëtë, thëtë, pëse thëtë ti nuk nënë? Tha më diqka, kur t'jesh i lovën, unë e porim as perdës, po kënoj e të dilë me mikrofonë. Po, në kështë vëjmë duk nuk. Edhe i ka pëlqy ke ide. I ka pëlqy. A i ke praktiku në herë këtë ide? Jo, edhe si praktikaj. Orë që më keni bo me këta smoka, jo, o, zëtë. Vetëm pak, të t'pys diqka. Kjarë dherin shkup. S'po t'kthejmë pa as një kapar. Pas një qka? Pa kapar. Kala parët, a për parët, e qëtë në kohë. A prinsiratës ti? A prinsiratës? Ha? A prinsiratës? Qashtë e më? A prinsiratës? Me di qashtë, që a thonë, pas për di qashtë. Atere të ndjekim, se që është a prinsiratës.
Alo, mirë dita, vla. Alo, mirë dita, vla. Si e blera, e mirë. Kus është? Jam rëtarëni nga Kërçova. Kus? Artoni, do është ta bisedit diçka për lidhe me njësin vetë këtë për një diskotekë, dhe më thonë hapje tash, po që të në Kërçovë. Mm-hmm. Dhe isha përbërë për një kësë ratë pak me, më thonë, me juve. Keni në formatë, më thonë, t'ju bëjnë ftesë, dhe më thonë, për në piksirat, dhe më thonë, për në vetë ketë, për, dhe më thonë, lederin e dhe tjeri, janë, dhe më thonë, për hapi, dhe më thonë, shtu të pasaj një kniki, një skatekës, në kërqovë. Keni në i rritë, dhe më thonë, hapja... Për që datë e bërshme? Data, dhe më thonë, bërë për 28, një knikin këti mujt, për mu hapin, dhe më thonë, së lemre, bashkë me si ti keni vetë ketë në kërqovë. Bashkë me? Dhe më thonë, ka me posë ledri është aty, dhe më thonë edhe, ndoshtë edhe Big Mama është, jo, ndoshtë apo është, dhe më thonë, ndoshtë edhe ju t'jeni aty prezent, për me një kikin dhe tjetë për shmimin, dhe më thonë, një kikin ato menagerat ato sejnë të krejtë, mundën mu e dhe rëpira, dhe më thonë, të tëmë. Ndo të minisë, është, dhe më thonë, këti mujtë, a kohë kështu të dhe më thonë, me nëj puna, me nëj sejnë. Ja, që po këshirën e, këshirë folë e tash më në gjerë tajmë qëri ku jam të kjam, anë të ka bëjnë telefon vërë tash qëtë, dhe qëri datën, anë të rego. A, do më thonë, datën për mishtinkin e vetëket, për shmime kështu a banë, a ka më të imeri, dhe të rego? Në qëri e datën, në qëri e data ashtë, një të në qëri e data ashtë. Në qëri për vishikin e vetëket, për ato tjera, dhe më thonë, sprish punë të vetëm se menagjera, dhe më thonë, dhe ati ikin për ketë një kaqovë, më thonë, se dhe më thonë, tash për momentin jemi në shkup, dhe më thonë, duke i ledhë dhe ati tjera, dhe më thonë, një qapin, e për tikin për këtë pletorën, dhe më thonë, për bashkë me atë tikin, për në tona, mu të më të kire të dalë për ti. Ok, vla. Së kuptoj këtë vojit të folë shumë shpejt? Jam vetur, jam duke o për i sëral të rata. Ok. Qëri dratën ka që një mesaj, bënë më të në e qasë të shumë. Ok, vla, këtë numër, dhe më thonë, si unë ashtu sa shtonë e sante të bishtim për Prishtinë, në blero, edhe mui mu të akumë Prishtinë me juve, në gjusë e jenë ka Prishtina, për dhe më thonë... Jam Prishtinë, për jam e kumë shumë, ma se kam pa mund, dhe më thonë. Oke, dhe ashtu sa shtu tash për një orë e gjysë, unë e në Prishtinë, nisa për Prishtinë, dhe më thonë se edhe ati duhet më për në stikë. Jo, po e kam fjallin për me stikin i vetëket për atë zrenën aty. Apo këpëton? Jo, dhe më thonë gjasht. Jo, s'po t'kuptoj, edhe njerë. Dhe më thonë në 9 të ora, dhe më thonë, për mu pinsirat ajo apja, dhe për Prishtin dhe më thonë jem për një orë gjithë, di, ma shkonë. Jem Prishtin për një orë gjithë, di? Po. Okej, nga mëla, për shqip datën janë nëse është dozemi datë të një mure më kërdinë. Okej, pisrat e pra datën, a me këve më cingru dhe më thonë, apo me nëjë visinkin e vetë këtë në... Po, qaj mesash. Okej, dhe më thonë, kur të ma asetit, dhe më thonë, ma se nga kur të njësi, a su për mu të akumë për shqip, su për nëjë ka parë, nëjë si një pare, kështu për ato menagjerin, dhe më thonë, për vokalistët e në shkuat për hapjen okay. Kolegën e kampionën për një kikin në Kërçovë, që ka bëhet nga dalë, që ka ta thash, po vetëm se unë e përtash për një orë gjysh, maksimum, me thonë, di, për dhe si kikin e vetë kitë për Prishti. Edhe? Që e një thash për kakë një dalë? Jo, do më thonë për Prishtin, a si kikin të jaj, apo jo? Qysh? Për Prishtin, për si në Prishtin, do më thonë. E qka për e Prishtin, së kuptaj tash? Për një si kikin vetë kitë, unë e për një orë gjysh, di. Në e mirë, po, ati që fëmë të thakë, sepse nëse në nukëm datën e lirë, atërë nuk është kjera që në diskutu. Dhe që dhe datën që e mesaj edhe koordinohëm, a pan? Oke, vla, ukri. A, që falën dhere. Falën dhere, shumë ditë, e mirë. A, që shumë, shumë. A u brinë këzirate? Realisht, a jena... Po, jemi në transmitimit. Po, Samir. Samir, për folë. Realisht, tash, njerë që më tiri mund në telefon, të amon privat, okej, okay, di që i kam më numën për dikoj që është edhe foli, po, nuk preferoj me foli, normalisht të në me këshirë datat, në këtë rast edhe ma vnin, në me këshirë ku jam të kjom, po. Javni, hisë ka përmen, bilet. Jo, se ka qenë jo, jashtë Evropës, jo, ka qenë. Jo, saj përket Balkanit, pa. Normalisht, pa, diskutu me data ma vnin,
Nuk i thash kot ta shoj mesazh. Ta shoj mesazh. Se se mishe mesazh. Jo, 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 i thash shoj mesazh, ti qyri data shoj mesazh. Edhe mai konsumua me Alnin, mas anë qyri sa i tha foli për Korçov mos gapo fsha. Ai as vet nuk e din se për çfarë fol. Po dhe? Ai fol për Korçov, ti shkon, ti shkon për Xiratesh. Ti shkon për fol kot. Po, ti shkon për Evropë, shkon në Rrushë sepse do të shkon në Tiranë, apo kupton. Po prap se prap pa fol me Alnin për data. Jena Lina Siena, kërkuj të mëne po më nëherë çka çka. Te ke fundit ne gjithë ne kemi punë, por janë disa gjëra që jo, kjo telefonata e shefun, themi nuk është qëllimi i çmimeve apo të zbardhin gjëra. Jo, nuk ka problem. Kjo është një shaka që ti nuk e kupton se ai djali fol kot. Ta përmend koncertin, datën, edhe kot. Irritoj ke për një fakt, tash më kujtoh, tash më kthehet mu dyshysh. Po. Traka më kthehet. Po. Më meritoj ke, dhe ke folke për koncert. Që gjë që mu të ke fundit, unë e kisha në studio. Po. Në thresin tam, folke për koncert, aj. Sa më në kisha mi jam shilë telefon, mi isha mi hek qafe, aj vazhdoj ke dhe ke jem për një orë në Prishtin. Mirë, ti jenë për një orë në Prishtin, po, është problemi jëtë, jo jam jam la. A dhe në s'kom nevojme të akumë me ty. A po kupton. Që që aj, për një me... Ti një jeti ka akonat me mua. A dhe ti e ka akonat për. Aj, kuptove? I kom thonë që vi javën tjetër në pason. E ke thënë. Për me hek qafën, shëllon. Shtash, ke ti heki qafën, ti kanë hongër si halpë, shtash mi hek qafën. Ama unë e kesh... Ta ndjekim avnijun si pring si ratet. Halo, Mirzita. Kur në një? Avnija, për të ikin? Avnija, telefon. Po, dosha për me të ikin vetë me në gjedi në koncert. Kur do? Për me të ikin vetë në koncert në lazën e të njërë, do thonë kënë më në Nuk jam të këni... Për të për lazin e primeve, dhe më thonë koncert, për të sigin vetë këtë tisat orët për depuve të bëshpun, për të këtë jeste koncert. A mundet? Kaj ka fërë që... Po fërë shumë shpet që s'po më të kuptu që kaj ka tu, vla. A ma ka dale me fërë. Oke, vla, nejim. Do është e për me të vetë, për me si stikin vetë këtë, se dhunë të ashtë jam kafe, për me pringësirat që të atore për në koncert, vla, për me pringësirat vikin vetë këtë me bigin, me kretë, ato, kretë, dhe më thonë për mu pringësirat me mentori, me ato qërë. A ka mundësi do të me 21 në vjetë orë. 22 vjetë orë? Jo, jo 22, 21 në vjetë orë. 21 vjetë orë? Jo, jo, jo 21, 21 në vjetë orë. Ja, që vërë përmështë. A ki Viber, vla? 1, 2, 3, 4, 24. 24. A ki Viber? Jo, Viber nuk kam, dhe kam kështu numërin e telefonin dhe kam Alcatel 206. Dhe më shumë, do shumë bëhem e pikësirat. A ka mundësi, zëvri? Kan ashtu këtë? Do më thonë për juve, do më thonë, se të jezi në koncert Kërsovës, do më thonë për aty në ato gjarja shka ndodhi në lagje. Kushtë të ka dhe numërit? Do më thonë Blero, me ndurë kërës ishin, për me si ikin vetë këtë bashkë, do më thonë me bo një asis rampë. A mundet? Kërë ke morë numërin tëmë? Do më thonë, me si ikin vetë këtë për në Bleron, Sinonin edhe me strapin krejtë. Do më thonë, për mu prinksirat këtë komplet bashkë në koncert, e kam pjallë. Ku ka vojt koncertin? Koncertin Komanov, lagjën e trimave. Komanov, unë e ka marrë dhe një lja në Kosovë, jam, kur jam Kosovë? Jo, ta shumë për një ore gjysë në Prishtin jam. Për një ore gjysë, dy ma të në Prishtin. Por jam në Zvicër, në Zvicër jetë e jone. Po, po, a vëllu me dobra më si e thash ka Prishtina. Unë edhe me të 14 jam Kosovë, thash kur jam të. Me të 14 Kosovë, do më thonë, në 21 djetëtor, në koncert. Do shta me ditë shmi, me si kënë vestet në shmi? Apo të thamë? Ma folë mi live, vla ma mirë, se shumë janë të posë në vlemë, su për të marrë vesh ka po folë, beso. A do shte me ditë vetëm të qmimin, dhe me thonë për me fisinkin vetë kjetë ato sislatorat, dhe zërna fisinkin vetë kjetë pumpat, që arjen komplet koncertet e asoj organizatori shka e ba. Avnija, e shumë se se ka ndërmen Munal? Edhe janë ndërprejta. Janë ndërprejta telefonatën. Edhe ja ku më dërgu një SMS, thash, më falë thash, po nuk mujta më të morë vesh, ka i ka thu, la, spjegoma me shkrem, se së poshe me kuptuar. Avni, gjithë njitë në gje e kam bo, gjithë i shkryshin o vlana, shkryshin me sashtë se sensë, po të kuptojmë gje e po bojnë. Do më thonë, djetin e bëna bojnë. Besej se nuk i një... Ka qenë mas dite, këshumë ka thiraj mu numër tjetër, nuk ju kom le emru, ta në masane e kom thiron mas një gjysorën. Ta kap. Po, edhe më thiri prapa zi qka ke puna. Shpresoj se nuk ju kam betë hatri, nuk jeni hidhru, kështë një shaka e vogët, që apritesh mu. Përveç që kom e qitë në gjëgjë, a po kemi më djerë gjyshti mu, bre. Kë që tërpun shkak?
Atëherë ne vazhdojmë me lojën e radhës, edhe pse i fshiti smokat. Jo, smoka skena, po kemi diçka tjetër për fitbet në gran. Ne shkojmë me jingle derisa po bëhemi gati. Unë i kam këto dy shokët e mi shumë dashur, ku i bindi që ti veshin taket e larta, këshu që ju lutem... Po, po, e mërë vesh. Që e një të bo, e di që i luni futbol shumë mirë, ama tope. Jo. E di që i luni futbol shumë mirë me patika, ta shumë se e një të aftë me lutë me taka. A ka mundë që ti veshni këto takat, a vini t'i konë zgjetë ti masë e këti? A ka shkru me kjo so kilogrami planan, kjo? A majnë mund, majnë edhe të garantë. Jo, këtë majnë. Qëka e vesh me i zetë kishtu. A e kam bo maheret i loja? E kemi bo edhe maheret, e kam bo gjenë si... Sa përket, kur ka top, nashtë e më gjanë e këto, mimë se du topin shumë, du futbolin shumë. E ta shohim se sa i aftë... A me këto nuk e ti s'kom provu kur. Me këto kime provu që është interesante. Ky dëmbroje ti dhe japish gola. Shohim se a kime mujt me dhanë gola me take. Ajde, blero! Ja, shë! Po, pik. Kënë e me aki, ja. Ha? Që të ndimoj... Shtje, shtje, mund t'i shkelish, mund t'i shkelish. A ba vesh njënë me mëtë? Ja, njënë. Së bëjmë rejtë me të gjyënë. Se të ndimoj une. Ja, e mirë, dy atë njëve, pëmbe ato. Pëmbe. Unë e vetëm okej, po ti e skandalo, dhe gjithë. Kërë, blero! O, Vlero, sa seksi e... Amadon? Ej! Qire? O, Vlero, ma, ma, ma! Sa prej rrit, Vlero! Qire? Jo, më një vrësht! Kamë në kur të ra! Ajde, atere! A të shpëtojnë? Me, Vlero! Qire, Vlero, ta më në rrit se Prishtina Ligë! Ku? Po, më shkoj kanë? Ka të frit, Prishtina! Koma në gëmë që vlo. Su në shkel gazin më të kërët i përkallëzaj. Tëtëm një sekundë, topi. Rri... Qasë më shi? Që une e vafroj, blera. Me tre gjujt me... Qojmë... A kime mujt me dhango. Po të afrë gjësën. Hajde. Një. Si me konë në pak. Një. Ski shansë që tu me shti kur përkallëzaj, ja. Një. Një normal. Arrëv. Vetëm pak. Një sekundë. O, ma sëmë parë e kipë. Tre. Opa! A, momentan. Po, ma vekte. Hajde. Op. Drejtu e ti. Dhe të edhe një herë. Gjuj e ti. U, kështë të gju. Parëmë ndër. Ej, Avnija Gjeneva. Avnija Gjeneva. Avnija. Avnije. Avnije. Vlerime. Ajde, vlerime. Hajde. E shpak. Vlerime. Hajde! Një! Happy kompa! Ja s'moj, vëllar, sot. Kujdet të mirën. O, zot koma. E s'moj ma shpet, e s'u marru uva. Hajde! Që e pozën, Mderos. Mara, ka kemë shutu. Shpet, na afro! Ja, këta shmi morë pak ma të mlaj, për nejse. Hajde. E tre, ej. Sa shuta e kena? Ka sa shuta e nëjti. Edhe një. Po, edhe një, sa ku një hajtë. Ti kemë shutu. Ama, këtë në regullë, ka dole, më së gutë, oho, së zërë. Më së gutë, këtë? Që në që shka? Hapi dhe pak kom, ta është të se me shtik lejë. Jo, kanë thonë jo. Hapi kom, së me shtik lejë. Kanë thonë jo, thash. Jo, pa njëftu familje, ba? Bobi, kanë thonë jo. E, ku shë janë? Jo, që të një? Këmi të rëvistës është? Mirë, mirë. Në më japë një gullë, Allah, hajde. Një. Opa! A që jam nija? Bravo, që mu? Ta është ti kime... Bravo, që. Vesh ma këte i kësë mbaroma. Ta është mbroma? Vesh ma ti kime mbro, po. Shpejt e shpejt, tre, a në se zgjati, më shumë që... Hajde, zama, hajde. Pse vesh? Hajde. Hajde. Blerime. Tu e si robot? Hajde, tom të rejsi. Që shkojtë? Hajde. Që du dala është. Tre, po. Hajde, Avni. Gutu, gutu. Bravo. Avni, vesh i taket. Hapi! Dhe që më më thonë mu, hapi, qëta shë hapi të tua? Fuck, man. Blera. E ku më po, afrone ka një përqësi. Qëta shkur ti e afrona mi vesh? Hajde. Ej.
Tjere dhe ishte blero. O, shfar kuhe ka orme. Op! Qeshtu da on? Shti i kukus. Shko, shko ati, shko. Pa për kjeshtu ti kjo. Ideja ma... Kime gjithë... A ti sta k*** po tokesh? A sta k*** me femta? A ideja vnije? Shumë k*** kusha. Ha? K*** po tokesh. A se ke dita? Hajde. Hala fore o të bo me taka. Hajde. Op! Nai, nai. Edhe një? Po të apo me dy? Tri. O, këti i veç kështë. Lera pak mere stilin. Op! Ma ju motër. Hajde, ma. Hajde. Ma ju motër se. Hajde. Hesh letë se keni dhe ju femrat. Eshe? Nuhë! Opa! Bravo! Ju e dëshmut vetën, edhe me taka, edhe me pataka, jeni futbolist të mirë. Tash t'ja besoj. Grave, ku që po e kështë ju përmët? Po ju dhamin kom, ta? Po, njëtë lo. Qaki trip të lo. Qaki trip? Qaki se palini. Qaki se palini shtu. E, tripi është që se keni bo kur, po shtash e keni hangër se shpi. E di, kejt kam me kesh. Kejt kam me kesh. Po edhe kanë me ju shtime vesh me taka. Qere, më rëndësia me kesh ata. Doar trokitje për blerime dhe për ovnije. Faleminderit shumë. A që që lodhe? Ma marjo kush. Shumë, a? Shumë. A shimë, usha me më nënajtë, dhe tri edhe një ore gjysë këtu në take. Po një me që shtu hek një asë. E te? Kja është me dhenu vetin. Me qëtu. Me dënu vetin, e? Dënemi, vetë minut, dënemi veç kajku. Femrat se pas ka letë, përme. Me të vërtet, a? Në kuptu që tash. E, sa gjana, ju i keni veç një gell edhe po veshe. Kusht një gell, janë, ja. Ti as gell ish po të vërë. Po, ja, si, vërë. Veç veshesh edhe dhe. Po, shumë. Po, vazhdem bisedas. Shta mu se e kitë furt, ka zonë. E, krejti ko pitaka, dhe. Krejti ko pitaka. Shështu, vla, shështu, adi. Jo, mërë, ju pas kanë shkurë që zari, ta është dullë me pantolla shkurë, tash. Jo, e pa blerë, ta mama si frejrice, me pantolona, me sakën dhe me take, i shkojke. I shkojke, po, edhe këpucët i patë me gjithë flugve. Avni e u bo si Big Mama. Po, vash. Ti pembe, adi. Jo, në Big Baba, kështë. Big Baba, ti pembe. Blera, ti vim pak e si jetës private. Kos fundit, flitet se martesa jute e mbaroj për shkak trahtis. Ma thujtë vërtetën. Kisha po asje. Mos mi komentu këtë sen. Ka me ardhë koha kur komentoj. Ka me ardhë koha, e? Kur të ta, kur të dalë. Pa bëhe be ekskluzivitet që shoshe jote, mos u bëj. E di zemër, po janë disa gjona që më marënësi se jeta e showbizit. Është fakt. Do me thënë nuk do të përgjigjës kësa e pytje. Ate ere, afrona nga doli. A, për këtë ka qep me fol. I vëz dhe vrefert për të fërë. Janë i si tuk jesh kështë. Janë i si, e? Edhe shtik lati ka vesh për hotër të afronës, më të ka dhe. Taket, kujdes. Taket, taket. Taket, a? Shqythojnë, një, shqythojnë. Ti më këtë shtikla. Ti më këtë shtikla, taket. Me afronën nuk onë gjithë ka rasi, edhe... Po menaj, tash më zgabosha që një 8 muja ma shumina bashkë edhe është okej, po ideja që gjithë ka okon big ka ndodhë për rasit. Me të rego, pa kemi parë me afronë? Dorën zemër, në aeroport. Në aeroport? Në Qyri. Sa? Aeroporti ma shumë të qyri duartë, aeroporti Qyrije. Se jeri të kuatë? Jo, po menaj, është interesant se është një aeroport i lezeshëm përveç asaj plus... Plus takimi me afronën edhe... Edhe këtë pronarë që aty e qesin parët. Këtë pronarë që të ne vinë parët, po. Nuk e puna aty. Po... U takum, rrasisht, big edhe... Po në me këna thonë dhe me herët e me afronën. Këna kone në Nistenish në Prishtin, në intervist. Nistenigrado, po. Ku me të vërtet, u takum edhe në metën, ka të një aftë në aeroport. Një aftë në aeroport, nuk... Nuk levezëm për aeroportin. Ka pas mje gollë aeroplanat së qëshin, të në me pëtëri. A te dhash se si mbetën... Po te, je me konë kodimi që përra. A ishte dashurin që i kim parë? Pa diskutim që po. A me ndonë se afrona është e idealia për ti?
Unë mendoj që afrona është ajo që me të vërtet ka diçka që s'ka pas asnjë person tjetër në jetën time. Mendoj që është ajo që me të vërtet më ka plotësu totalisht edhe me në moment kur je vetvetja me një person, totalisht vetvetja, atëherë din që personin duhet. Kur rrim një person që pak a shumë man distancë ose maska, mund të zgjat, por jo të njetën. Kështu që unë e du blerimin kur t'je me afronën. Ti e do blerimin kur t'je me afronën? Po. Po mas e do blerimin kur t'je me afronën, a i ke propozu qikës martes? Mëndaj që është heret. Pikrisha të deshat bëpytje në mendon martes me afronën? Mëndaj që është heret, pa diskutim mendoj që një talë me shumë të mirë. Dhe se do Zotit, gjithmonë me ndimin e Zotit, që s'ka shkon me uzimin e Zotit, që mendoj, jam normalisht në lidhje edhe jam shumë i lumtur, ma i lumtur se kur, por është heret. Mendoj që të të mjap ko, se se vesh lidhje. Normalisht. Avni, mos je shku si bleros ti pas gjafrona është Zvicër? Qysh? Mos je shkusi, e të një shkusi jo. Mësit. Mësit, ja. Falim derit për përshpimin, goni. Jo, asë pak. Unë ka morë vesh tek Masani për Blerus. A të ka të regua, a të kam që? A shpresu një barë që në gjitha detaj sione që kam, ose kjo që ka në familje, ja shpemi një tjetëri, dhe me thonë edhe. E kom të regu, e ka taku nërmesht Avnija dhe... E ka shtirë rëngen? Tani janë, to i ka ndo do fore Avnija dhe Afrona puna piteve t'i qka më kjo që pite nuse. Aja më thët mu e kunat, unë i thëm kunat. Kështu që e veç kam vetë dasma me bo? E mërë mirë një dasë ma shumë për muhe. Avni, më thuj sa korekt janë këngëtartë në Pagesa. Këngëtartë? Në Pagesa? As pak. Unë e ti për ndaj e pyta këtë pyta. As pak. Qa u pësirë muvre? Mirjan. Mirjan? Mirjan. A të ka metë nëjë kush borë që? Ja. Se bëni ka shë modest? Mësë më këqirë, Avni. Pse këtë ka metë, a? Modestia më ka mojë dhe qëtu. Pa. Po më rëtregoj, i bëni horë, edhe që është këtë japin përët me. A edhe njetin, kështu i tash, më ka qina para kamerave dhe në emision të tipik, po dhe njetin e përdeshme Avnija është shumë i rezervum. Unë Avniju në di shumë mirë, njaf shumë mirë, po kur jemi këtu, jeni gjithë njëtë, unë pa tjetër e kom taluja atë rolin e hullum tusës. Normalisht. Zjeri, diçka më të e mërë që ta zbukurujme interesa. Qaj po të Milajmë Zekën ti? Milajmë Zekën, unë e kom zemër. Milajmë është. E adhuroj. Për Milajmë. Po e mene që është gazetari ma guzimtarë që është shqiptarë. Nuk e dhash në atë kuptimin, po është njëri shumë që ta i hullum të njëzën, nuk ta në shkime një dajtë. Kështu që nuk jebë detajën. Jo, mirë është. Avni, masi nuk u përgjigje këtu në pytjeve, nuk dhaje emra. A une kisha shpresat se kena me botha shëtheme, ketë kena mu qelë këtu, po. Falën ma, falën. Nese, do ta... Ska më që plesë. Nuk do në të pyje në detaje, po më thuj, s'pa ku bërëm këtë, bëhu i sinqerte dhe më të rego, atë ka shku nerva dikush për këngtarëve, mua ashtë nervos të dënë që t'ja putish në boksë. Nuk po ceki emra, s'po ceki emra, prap. Por ta që e kam bo një list të këngtarëve që e kam postur dhe Facebook, Instagram, me këngtarë që bashkëpunoj dhe me thonën për mbramje, ka ndohë 2-3 persona më kanë thirë, për respektin e paske fut emrin tem të fundit. Qësë? Se e ke fut emrin tem të fundit? Të fundit ose të para fundit ose në mes, ku të adjune me qënë se ata e ka po dizajneri. Kjo është mërën si të na. Me qënë se atë... Kusht delë me zërë i pari, a është i fundit. Kusht delë me i fundit, a shakë ka lidhje be vla. Atë flyer e ka po dizajneri që unë nuk ja kom cek kanë me qitë të parin, qësha e ka vlerësuen. Se ka posin pas alfabetit. Me qënë se për mu... Po, ma mirë. Me qënë se për mu janë njëjtë krejtë, po kjo më ka po më një pak keqa vërëtën.
Edhe janë një dy persona që i kum hekën krejt. Dhe thonë, po spi që i kja. Kush janë, kush janë? Ka bra, ta zemë. Ka me interesan kush janë për me mërë. Kush janë? I kam largu, ja, i kam largu prej. Po i ke largu, po s'ka lidhje, si thonë. Ja, ka zemë kush janë? Na të rekove? Mosë më gostri. Ka zemë dhe? Jo. Se kam... Ku e lista? Unë e gjej, unë e gjej, kush janë pënd? Ku është në Facebook? Prap, kam respekt. Se të qovë bashkëpunimi vazhdojnë për njëra tjera. Jo, kush ka? A unë cëllaj e më listë aty? Që më dukët e 4-5-ta. E 4-5-ta. Kush ka bravë? Qovë banë. Fundit. Okej, edhe një pytje desha, pytje jo, po ne para disa mujve ishim ditlindje në avniut. Ditlindje? 5, jo ditlindje, 15 vjetorin e karierës. Po edhe është një loj ditlindje, 15 ditlindje karierës. E ka përzi me ditlindje e labit. Po, se edhe ma desha ta lidhi. Ku Labi në mblezi gjithë dhe ishte iniciator për bë ajo manifestimi atë ditë. Po ti nuk i mbete borsh Labit, nuk shkun pak muaj që ja organizove një ditëlindje të mrekullueshme para disa jave ku e kemi transmetu edhe në televizion. Më thuj, si të lindi ideja për t'ja bëtë surprizë Labit? Ku edhe si arrite që t'na të bosh gjitha të këngëtare, gjitha të artistat? Për gjithë bëgje, unë e pikë së pari e falemdorej Labin, që li ka organizuën me 13 maj. Po, 13 maj. Një mbramje 15 vjetorin e karierës time. Faktikisht, ta i ka dosh me bani me njerëzit më të ngush, me bani dark. Pa. Po, kur shkova, hinë në salë, më dulke në ndryshe. Apo, kur të në ishë një befasi për mu, e falemdorej shumë Labin, ata që i ka më përmë. Qa dreqa, e për kësi po... Masandej, unë me të thonë drejtëm ku më pasë në Klarë, me ardhën me 14-8 uorë, edhe se gjdo ditë komunikoj me Labin. Jam kontakt me SMS-a, në telefon, pa mërë prasysh. Më tha, kur ki me ardhë, thash, kam ardhë me të 14-a, tha mirë, thase me të 5 metë e kam datinë, dhe tha, po dalë që mi bashkë. Thash, okej, edhe tu me ndu, e ku mbyllë telefonin, tu me ndu, më sandej, thash, pse më si abajmë në atina një befasi, su kuraj që më ka bëmu, më si akthejnë edhe kam personi parë që e kom thirë në telefon, ka qenë Blero. Bleri mua Remi. Bleri mua Remi. Thash, këshu, po kam qef. Ta nga kjo, që ka mu i më të ndimu? Thash, jo, ty vesh më të regon, a javlen me bajnë, qësë javlen? Pa tjetër që javlen. Edhe kam fillu, kam kontaktu tyje, kam kontaktu Sabi Bizullahon. Gjithë kërta. E plët. Pa. Edhe kështu që, më në fund, i falimderoj kretat artista që e zbulumë si duke. Që më kanë përkra realizimin e kësaj surprize, befasije për Labin. Aja ka qenë sendi maj vogël që unë i komunit me bërë për ta. Se me të vërtit meriton shumë. Për pës me e edhe gjithë kolegët, artistat, kolegët e juvë, ja kanë me bërgjë, me jabonit, po të me thonë një befasi Labit, duke e posë që ka bërë Labin për këta artistesh, mësë si kemëna, e sot disa këngëtarë janë në kulmin e famës duke, do me thonën, i Labit. Se ku diqka e kom paqare, Big, me thonë. Ajo e din cëllë është, ama të përmeni, se po ajo e din cëllë është. Edhe që është tjetra se për ndërprej, e bashkët e persona nuk kanë qenë mbrëmje. Labinot Gashi ishte aji i cili e ktheu ata në Nistenish, normalisht e qova onat Qikën, që së do është me shumë emën. Ajo kajka aty, para të gjithve, dhe Labi, ta përhirë tonin Blerop i marë prapë. Ajo e din shumit së lështë. E murë Labi, fatkecia me madhër që ajo nuk ishte në titlinit Labit. Mos mi njoja, është sa një me i keqin një njëri mund një pasë si kur vesë. Dhe është da kam patë halët e veta, brez. Edhe mos prezence atyre, aty, ata është primimit marak që s'kanë qenë të mbramje. Mos me pasti, duzë me honë aty për njënë që të ndimon. Edhe mu merë shumë kese, këmë diskutu me avë njënë qështën editlinë të Labit. Falë, për anërimi konë shumë e kohë, e kanë ditë. Nëse ti nuk e gjenë kohën, me ardë, për njënjëri aty të pakëtën, veç me konë prezent, atër je mos me njës, jo falenderus edhe... Në gjitha taj që ka bërë për... Së disa me talë ma shumë, tjeshtë, mune më më rranë me njona prej tyne. Njona, prej tyne e din cëla shumë mirë. Se s'pi përmeni... Se do qoftë, se do qoftë, ne imi knaqë. Ne imi knaqë, une tregoj drejten ju, po... Labi o knaqë, po bisedojmë... Labi o shknaqë, kështu që ondi shumë mirë. Për momentin mendojmë se kush ishte, kush nuk ishte, po...
Se di. Ata njerëz po, se un kom qen me Blerën me një tavolinë, kështu që e kom pat vlog trunin. Ata njerëz që e kanë postorin. E di që kanë pas shumë artiste, i kom përshëndet gjithë. Ata njerëz që e kanë postorin, jam i sigurt që i bindun që kanë mujt me vëre se kush nuk ka qen aty. Kush nuk ka qen ato të cilët është dash tien, po është dash më kon aty. Është mëkat, është trumu, po le personalisht se s'po duam ndërhyn dash tan falamni. Është mëkat, mendoj unë nëse nuk i shkon Lavinot Gashës në ditë lindje, jo për nëjë sena, i s'ka dit e konë gjitha bevasia, ta. Por ne gjithë e dim, sinqeresht, që ka po Lavi për neve. Edhe aja meriton mës shumë ti. Normalisht në kërganë një stënishit, sepse aja është frutin një stënishit, edhe është një farë mënyrë je i detyrum nëse ki pak moral me shku në ditë lindje të Lavit. Ata që s'kanë moral, që s'jë në ardhë aty, dihen. Një përshëndetje për Lavin, i cili më mentalisht gjindet në Tiranë, në spektaklin. Ku nesër e ka paraqitjen. Shumë sukses edhe besojmë në finale. Pa tjetër që nuk dyshojmë aty. Nuk dyshojmë dhe ajmë. Përshëndetje... Vëzimi atë talent Lavit që e ka. Lumët na që e kena Lavin, kaqë. Lumët na, është burimi pashtershëm, unë kam të thamë. Pa tjetër. Burimi pashtershëm, për i gjithanshëm. A ki pas të mision bëjkë? E kom patë emisioni, emisioni është në kuadrë të... Mira, e ke fëtu kështu, Lavin... Po, emisionin e parë ka qenë Lavi këtu, ku do me thonë ne jemi një, prej në 12 dhe rinë 3... Po, e ti, e ti, sistemin, ama... Po, prej në 3 jemi... Se pas në po Lavin që ka... Po, në emisioni parë ka artë në ka... Direktu prej në Prishtinë ka qenë, kështu që ne jemi një, s'ka dëshim aty... Jeni një shpi, po... Po, një shpi... E, jemi rritë bashkë e tanët. Unë ju falimderoj shumë që ishit pjesë e emisionit tim, kalium që aste shumë bukrat këndshme, këshu që nësë s'ju kam betë, gjë pa thënë, po du dalë ga dalë me ju përzon për këtu. Ja, nga përzon të asha? Balë ma, shtiklat, a i veshët. Apo do një me vesh apet taket? Në përdet është knatësi kur vjen në Macedoni, në pikrisht në Shkup edhe është njështë një media, edhe në atë zemërën e me. Akënësi e madhe, shumë, fërë që për njështë e njëshin, bravo, apërditëm. Edhe jemi arë me shumë kënësi të madhe, pa diskutim të njështë e njështë, shpia madhe njështë e njështë, po dhe të ti, normalisht dhe këmo, në jena njëfim që sa vite dhe respektin timin e ki gjithmonë, dhe ta kërë gjithmonë. Kështu që një kafe me mamen është knatësi kur dhe që ki nevoj më tjirë. Më kom e bo një smoka me mamën. Ja, një smok me Blerën. E bo, një smok me Blerën, i pëshit i smokat. Je vetëm tarës edhe këtu i hangër krejt smokat. E kam vetë edhe një. Në gamë. Kështë që të uraj shumë sukses. Ferim derit. E di që aferdita drejtoreshe ka po përgjene duhur sa përket teje në Maqedoni. Edhe besoj që përqimisht të kjo emision do të ecë sikur që ka një kafe me Lavin. Që që tash të popresim kush për shkën, kush për të në Tiran një kafe me kanë, vla. Sinanin, një kafe me Sinanin. E që sukses e Bigi. Falimderit që me. Bigi, falimderit shumë për ftesën. Falimderit. Për gëzaj për emisionin, emision shumë i mirë, se që ti mas mirë të me ba. Falimderit. Për shëndesë dhe për lartë e dy shpia të mlaja në Kosovë, edhe Maqedoni, afërdita Saracini, Kelmendin, edhe Florinin, po një ashtu edhe zonin Gjerin që është me e mira, e përshëndesim shumë Gjeraldina Vullin. Pa tjetër, Gjerin. Falimderit shumë ju të cilët u thuat edhe erdhe deri këtu, që të shfaqni një show, biset, me veshtaka. Falimderit shumë. Pra teleshikus të ndëruar, ishte kjo fundi i pjesës së parë një kafe me mamën, ku kisha pranë me Blerën dhe Avni Selimin, ndërsa ne ndajemi për pak çaste me publicitet dhe takohemi në pjesën e dytë.